A prishet agjerimi me puthje? Jo, agjerimi nuk prishet puthjet, ledhatimet, ta quajmë kështu, nuk e prishin agjerimin. Pra thamë agjerimi prish gjithçka që ham dhe pim dhe marrëdhëniet seksuale, pra, fillim nga pesifri deri në iftar. Këto ledhatimet, puthjet, këto... Ta kemi të qartë, për qafimi dhe puthja, ndalojnë. Kështu që është me puthje, e qartë. Edhe nuk prishet. Absolut, ja. Okej, në rregull. Këto e mësua dhone tash.